Afrimi i datës 15 shtator, kur skadon dhe marveshja Shqipëri-Greqi për çështjen e toponimeve, po detyron emigrantët shqiptar të përballojnë radhët e gjata në përpjekje për të pajisur me pasaport biometrike. Ata shpjegojnë se nëse nuk marrin pasaportën e re për fëmijët me vendlindjen e shkruar në gjuhën angleze, ndërkombëtarisht, pas mesit të shtatorit, nuk u lejohet kalimi në kufi nga pala greke. Në pajisur kalamajt me pasaportën. Nuk të lej. Na lanë në fundit të vjet kurrikim, e tani s'të lejmë. Na vem vul, nuk vem vul pasaport, vem ke një letër shumë e kuadrata, atë vem vul. Edhe për shembull, unë tash po mos i ndjen pasaportat të reja fëmijëve. Erdha të vërdall, kështu lart e posa, ne s'kemi edhe kohë, duhet nxitohemi për ti kur tash, nga Pogradecit kuponat në Korç. Në komisariatin e Korçës, numri i migrantëve që u nevojitet pajisja me pasaporta të reja që sistemojnë problemin e toponimeve është i lartë. Po, po një germë që kanë bërë gabim dhe mbarimi i 5 vjeçarjes. 3 javë që i kam dhënë dhe nuk i kam marr. Tash më thanë që pas të kaloj edhe një javë, pastaj të vini ti me. Pasaport për çupën time. Ne jemi në Greqi. E kërkojmë për fëmijën, po. Se këto pasaportat e vitre që kemi bërë nuk hynë në punë tash janë dhe. Ora News kontaktoi me zyrtar të Ministrisë së Jashtme, të cilët konfirmuan se shteti shqiptar ka një marrëveshje me palën greke dhe për të gjithë ata që nuk kanë arritur të marrin pasaportat deri në 15 shtator nuk do të kenë asnjë pengesë. Edhe drejtori rajonal për kufirin dhe migracionin në qarkun e Gjirokastrës, Qeri Malia, i konfirmon të njëjtën gjë. Por si do të ndryshojnë emrat? Toponimet greke që në Shqip shkruhen Selanik, Korfuz apo Kostur, në bazë të vendimit të konferencës së vitit 2007 në New York për standardizimin e emrave të vendeve, do të shkruhen Thessaloniki, Kerkyra, Kastoria. Janë me mira emigrantë shqiptar që prej 22 vitesh e kanë ndërtuar jetën në Greqi dhe që preken nga çështja e toponimeve.